Kur ka mbetur edhe një javë afat që presidenti të shprehet me dekret për ligjin e teatrit, Aleanca për mbrojtjen e teatrit kombëtar përmes një letre drejtuar kreut të shtetit, i kërkon që të mos dekretoj ligjin që u miratua në kuvend. Regjizori Aler Çelo Alia ju shpreh se kërkon një takim me presidentin për të diskutuar mbi këtë çështje. Ju si president jeni garanti kushtetutës, garanti drejtave tona qytetare dhe ligjore, por në çdo rast, kushtetuta jonë ja ka lënë gjykimin mbi kushtetshmërinë ligjit gjykatës kushtetuese. Pra, në kushte normale, ju do të ishit filtri i parafundit në proces, por në kushtet kur gjykata kushtetuese nuk është një opsion real, ku ne si qytetarë të mund të kërkojmë të gjykohet çështja, atëherë përgjegjësia mbi ju është vendimtare. Ju tashmë jeni filtri i fundit dhe final në mungesë gjykatës kushtetuese. Ndaj ne si qytetarë kërkojmë nga ju që ta ktheni atë për rishqyrtim dhe me vlefshmëri për disa mijëra metra katror. Me këtë ligj shkelet balanca mes pushteteve pasi kuvendi kthehet në një zyrë që miraton me vul leje ndërtimi që vijnë me porosi nga qeveria, duke shkelur edhe ligjet që ka miratuar vetë për koncesionet dhe për partneritetin publik-privat, ligjin për prokurimet dhe shumë ligjet të tjera. Përfaqësuesit e Aleancës për mbrojtjen e teatrit kombëtar dorëzuan në presidencë një peticion me mbi 5000 firma të personave që kundërshtojnë shëmbjen e teatrit të vjetër.